구시말로 비치는 거. 그러면 시골에 수도가 산 아나리스트 그 바스퍼메라 와피튼. 너무 프랍한 방법. 그 파파 히트를 타고 됐으면. 여. 요리. Atë zgjidhje është gjë e jote absolute. Nuk e di, a dëgjojmë, në studio. Fituar 100.000 euro, po më kushton çik më shumë lëkurë. Dëgjojmë në studio, atëherë dua ti që të shoj gjithë publikun, krejt publikun, gjithë ata që na shohin live, gjendja e Imenës është stabil, është në rregull. Dy mjekët në spitali Hygeja janë të pranishëm, nën kujdesjen e tyre. Dhe duhet të më diçka që kjo është një reality dhe si t'il janë gjëra që ndodhin dhe do ndodhin. Unë jo më koti them të gjithë fermerve që para çdo sfide duhet bëjnë të paktën nxemje, warm-upin. Edhe duhet ju qetësoj të gjithve që gjithçka është okay, gjithçka është në rregull, kështu që rrini të qetë edhe... Zdi që them më tepër, veç se... Me qita të besi nëse ajo që ka përjetuar Imena është atak paniku, shkon për te nxemjes dhe është një situatë që duhet vlerësuar me shumë kujdes nëse do tjetë në gjëndje në një kompeticion si ky që bëhet për herë më shumë impenjativ që të vjoj rrugtimin e saj. Dhe po, pa tjetër Fjor, për në një format tjilë duhet i bosh men gjitha. Dhe më thëmë, për derësa futesh, duhet marrësh përsi për gjithë shka. Duhet jesh i gatshëm, ose i gatshme të pranosh edhe t'i bësh balë gjithë shkaje. Sidomos në një format t'ilë, ku përveç votave të publikut, ajo që zgjidh finalin është pikërisht sfida. Ndërkohë se si do të shkoj fati, Himenës si fermere mbetet ende. Për t'u komunikuar, me shumë gjasa do të komunikojnë në rrjetet sociale pas një vlerësimi të detajuar të gjendjes saj shëndetësore. Gjithsesi, gjithçka është okay, gjithçka është mirë, edhe këtu ambulanca është 24 orë 24 e pranishme. Vërtet. Kështu që më të sigurt se në ferm nuk kanë se ku të jenë tjetër. Shkëpusim lidhje me arenën. Përpara se t'ju bëj komunikimin e radhës publik i dashur, diçka që unë se ka qenë fillim të mbrëmjes, do doja që të falenderojmë Sezon Dekor që mundsoi mobilimin e shtëpisë. Bashkëpunëtorët janë shumë të rëndësishëm, e them deri tek gjithmonë. Ndërkohë, po ju rikujtoj që prej 24 orësh ka pasur një sondazh të hapur sa i përket 8 ish fermerëve që janë larguar nga gara. Agai ka dhënë mundësinë publikut që të votojë mes kësaj 8 sheje për fermerin që dëshirojnë të rikthejnë në garë për të rifituar statusin e fermerit dhe për të rifituar mundësinë për të vijuar lojën për çmimin e madh për 100.000 euro. Rezultat të cilin ne kemi tani në studio. Mirpresim zarfin. Aleksi, faleminderit. 100.000 euro në lojë. Jemi gati. Pas sondazhit të hapur online ditën e djeshme, se cili nga 8 ish fermerët do doni të riktheni në fermën VIP, rezultati i këtij sondazhi shpall fitues. Tan tan. Ose fituese. Tan tan. Dionis Biban. Publiku ka vendosur që të rikthejë në ferm Dionis Biban, ndërkohë ja të kemi edhe rezultatin e sondazhit. Duhet të thënë me një diferencë të thellë. Në fakt, kjo nuk i bën përshtypje dhe abi askujt, sepse edhe në televotime që ne kemi pasur gjatë qëndrimit ti në fermën VIP, ka rezultuar gjithmonë në krye të rënditjes. Megjithatë, më duhet që t'ju them që fermerët vetë nuk kanë asnjë më të vogël për këtë sondazh që ka hapur Agai, dhe do t'jetë një surprizë shumë e bukur, prezenca e Dionisit në ferm. Është shumë interesante të gjitha komentet, kemi tre javë që lexojmë vetëm ktheni Dionisin, ktheni Dionisin, ktheni Dionisin. Para do t'i bëhet shefi publikut një herë. Po, jo, publiku e ktheu, nuk është se e kthyem ne. Po, do t'i bëhet shefi atyre që e kanë votuar, ndjekësve të vet, po edhe unë i ra shpikës. Po kur nuk i re pikës ti? Sa herë të kam pyetur unë? Je bërë kështu. Armina, ti je Dionisi tim, domethënë.
Çfarë? Je Dionisi Tim. Je skuadra e Dionisit. Po sigurt skuadra nuk jam vetëm e Dionisit e para. Unisi shpëtoi dhe pastaj po skuadra e Dionisit jam sepse më ka pëlqyer performanca vet brenda, mënyra se si ka bërë shaka, ka fituar zemrat e publikut por dhe të njerëzve brenda, edhe mendoj që unë duke qenë një sekond, duke qenë pjesë e fermës. Jo, duke qenë pjesë e fermës, sigurisht që jam pro personazhit që sjell pëlqyeshmërinë e publikut. Bëri gabim qiku, treguen zituar, kjo është një mundësi e dytë, shpresoj ta vlerësoj ashtu siç duhet dhe të përfitoj nga kjo mundësi. E kupton tani sepse ta jap ty gjithmonë fjalën e fundit, sepse unë bëj përmbylljen. Përveç asaj, profecitë e tua po rezultojnë gjithmonë sakta. Okay. Vërteta. Dakord. Sonila, Dionisi e tregoi në studio, u pa që as publiku nuk e kishte thënë dot lam të mirë Dionisit, as Dionisi nuk e kishte thënë dot publikut. Që kjo është një tërheqje energjetike do ta quaja në këtë rast e pashmangshme. Dionisi është një djalë që unë e kam thënë kur ishte këtu në studio i thash, unë bëja tifo për ty, më pëlqen sepse vjen nga një botë tjetër mediatike, pra vjen nga një botë tjetër e komunikimit që është nëpërmjet rrjeteve sociale, por arriti me vërtetësinë e tij, me natyrën e tij, me shpengimin e tij, me një jetë vështirë kaluar, hynte më një herë zemrat e njerëzve, ditë bëj humor të lezetshëm, është i çlirët, është ka mendjen e tij dhe i qëndron bindjeve të veta, kështu që në një moment kur nuk ishin thënë miropafshin në mënyrë serioze, si nga publiku për Dionisin, si nga Dionisi për publikun, bravo Agajt që mendoj të fuste skemën e ripeshkimit me lojë. Në të qenë si dhe. Vetëm se më duhet që të theksoj që rikthimi Dionisi nuk do të jetë në kushtet barabarta, duke qenë se ka qenë jashtë, mund të ketë marrë informacion, jo mund të ketë marrë, është e pashmangshme që të marrësh informacion në momentin që lënë një rrugë tjetër, ku ka qenë izoluar dhe s'është e drejtë për fermerët e tjerë. Po se si do shtjellohet më tej mbetet për t'u parë në ditën vijim. E shikon që edhe ferma ka brenda shtetës së drejtës. E shikon? Jo, ajo që dua të them është që vendimi që ka marrë Agaj tregon një pavarësi të jashtëzakonshme të produksionit nga paragjykimi dhe mbi të gjitha votimi në publik i shton akoma më tepër transparencën formatit. Sepse presioni mund të jetë nga 1001 an, mund të ndikohet nga shumë an, mund të jetë presion marketingu, mund të jetë presion televiziv, presion publiku etj etj. Dhe nëse do merrni një vendim i njashëm nga Agaj, formati do vjen i dyshim shumë të madh. Por në momentin që janë njerëzit që e zgjedhin dhe ky është një votim transparent, kjo e forcon akoma dhe më tepër pavarësinë editoriale të këtij programi, ndërkohë që tani po shoh komentet live dhe 70% e tyre janë me këtë shenjën e muskulit që tregojnë që janë njerëzit janë shumë të kënaqur që Dionisi është futur në edhe një lojë. Vetëm se unë nuk i vë dot pik fjalis për një arsye shumë të thjeshtë se nuk e di se çfarë ka menduar Agaj si do paraqitet Dionisi aty brenda. Ose kushtet që janë vendosur, sepse kjo që do të thotë Fiori është e drejtë. Shumë e drejtë. Gjithkush mund ta mendojnë dhe fermerët brenda. Jo, shumë fair, domethënë sepse ai ka dal, ka marrë informacion, ai di kush është talpa brenda. Patjetër, infiltruari sigurisht. Domethënë infiltruari në lojë, pra ai di shumë tani, ai madje ka pasë mundësinë që të ri në pas kuintave dhe të hartoj strategjira, po sepse ka parë 24 me 24. Pra do shohim tani është Agaj, po kam shumë besim te ky ose kjo Agaj. Eri interesante do jetë edhe se si do të reagojnë në vetë fermerët, sepse ka pasur nga ata që ju gëzuan largimin e Dionisit. Jam e bindur. Patjetër, ai që do të fitojë 100.000 euro. Jo, e vogël kjo. Po dhe unë po të isha vetë fermerët, do isha gëzuar po ditë Dionisi, sepse ai duhet të ishte lojtar shumë i rëndësishëm. Prandaj duhet parë gjithasë si do zhvillohet kjo. Kemi të bëjmë jemi në një mua më duket vetja nga njerëz që marr pjesë në një soap opera. Po pra po e kam specifikisht fjalën për ata fermerë që i kanë vënë theksin më shumë parimeve njerëzore sesa të qenurit lojtar. Po tani po ka diçka, siç fermerët kanë atë, ka edhe show atë pjesën e vet balancës, midis nevojës për dhënë një spektakël të bukur me mesazhe, me argëtim, me gjithçka që ka brenda dhe të qenurit i drejtë. Një reality show ku njerëzit po marrin pjesë demokraci drejt për drejt. Po, është si një e the shumë mirë, si një telenovel ku skenari në fakt në vijim
shkon sipas asaj që ke publiku, por jo skenari në kuptimin. Shiko, unë ke Dionisi, po të ishte lojtar tjetër, do ta kisha me shumë dyshim rikthimin. Po të ishte kalkulator, nga këta që ndodhin. Shiko, Dionisi ka treguar që nga fillimi, që kam kuptuar, është jashtëzakonisht vetja. Janë të gjithë në votim, nuk është se është vetëm Dionisi. Dionisi ka qenë aq natyrshëm, ai erdhi pa asnjë lloj kompleksi, erdhi në studio dhe tha isha për gjumësh kur e mora vendimin, ishte penduar. Dhe urdhë. Ju dha rasti. Përsa unë dua vëmendjen tuaj tani, sepse do të presim një tjetër aktor të fermës VIP këtu. Meqense edhe Dionisi do sprovohet në aktrim, ëh, me këtë po e lidh. Bëhet fjalë për një personazh që i ka dhënë shumë fermës, por po ashtu edhe ferma atij. Zonja zotërim, ju presim Buçkon. Mirë, si është? Kemi, si e? Mirë? Si e një? Por e ato pak tua. Oke, nëse për i zarfë kam dalu, në mësë pi të regomo a këtë zarfë. Po si more, Buçko, se një për i zarfë kam dalë. O Buçko? Për cole gjitha ta, fermer, rezistove në gjitha të sfida, e fund nuk i rezistove të tim një zarfë. Se more, Buçko? Kurioziteti. E, si që të anglezët, e. E, kam ishtë drejtë. O Buçko, ke bënë gjotë mirë për tomër? Ako ma jo, në fakt, jam dështë, kam të më mu ambientu me jetën jashtë atë dhe tani, kërë që... Êshtë e vërtet që ata njerëzit që vinë nga izolimi ka nevojë për pak kohë që... Êshtë e vërtet, është shumë vërtet. Êshtë e vërtet, më falë, Shumë mirë, dhe me thanë, është normalit, dhe me thanë, jam su me këtë pjesën, dhe me thanë, që njerëzit edhe më njifshin me gatimet, edhe aty kam shfaq, le themi, këtë profesion që bëj dhe jashtë, edhe... Po gocat janë vënë rrallë. Po martohet ma lësari, që pa nishën mori. Ka filluar të kese të mëno tani, që tani ke akses në të njash? Tani me punën e nusës që më bënë aty më fermë, kanë... Po jo, zgjedhja ime është akoma aty brenda. Ha, pra! Êshtë brenda në fermë akoma. Kalë të këti ke dalë, më falë të lutëm, se këta, jo, kësa e radhe nuk më shtë të pa. Jo, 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 jo. Niti dole jasë dhe nuk nga të gjënë aty. Nga thua vetëm gërmën e parë. Gërmën e parë? Ka dy gërmën në pak taj. Wow! Asa! Kure ka të tonë? Sekund, ka dy gërmën prapë është e diskutushme. Se? Ka dy emra? Ka dy emra, po se e gjithë, menoj për gjithë, ka dy emra. Ka dy gërma apo dy emra? Dy emra. Ja pas për ato të këtu me. Trazove një, se me nduar... A shu është, a lëdu... Pësë është kjo goza gjështu mërëma? Ajo është. Të mungon, baby G? Më mungon shumë, është shumë pozitive, shumë e mirë. Aty brenda më ka dhënë shumë energji të mirë, kam kalu shumë momente të bukura me të dhe është vërtet një vajzë shumë e sinqertë dhe pëlqen për karakterin e saj që ka. Po, shikon vete në diçka më shumë e baby G-në se sa thjesht mi si e mirë edhe e pasër edhe e dlirë? Se di, do të shovim kur dali ajo jashtë. Nuk thua jo, më përqenë, më përqenë, ja, kështë që ka me i fdiluar jam dëmsu shumë. Po, e vërtet, e vërtet. Tani më thonë, nuk jem më Buçko, më thonë. Leti, si e përjetove aty brënda? E kam përjetu shumë bukur, ka qenë nga eksperiencët më të bukra që kam bëhë të mrena. Në fakt, më kam kalu mirë me gjithë fermert, më kanë bajt shumë mirë, edhe ka qenë nga eksperiencët vërtet më të bukra që kam kalu aty, më thonë, e të parush. Tani që ke dalë, a e di që erë pasere njerëzit me ndonin se ty të përdorë të Flori? Kam po shumë komente, po nuk besoj që është e vërtet, du me thënë. Unë me Florin thjesht kim kalu mirë, Flori është një person që i organizon punë shumë mirë, edhe ndoshta ishte një ndër të vetmi që i merë të punë seriosisht aty brenda, edhe... Mone vesh i Florin e kanë qunë internim, du. E pash. E pe. Nëse do kishe mundësin që të bëjë diçka ndryshe në gjithë të rrugëtimin fermën vip, qëfar do kishe bërë? Po, zbisoj që të bëjë ndryshe, dhe më thonë, paka shumë këj jam, nuk... Kishe që më pak me i guzim shumë e baby gjinë, për shumë? Ndoshta. Ndoshta? Ndoshta.
Mund të hapim edhe një sondazh tjetër? Jo, unë kam një propozim që mbasi të mbaroj kjo, ju duhet hapni një byrektore bash. Një byrektore, po, me Fibigjin. E si që do të një sukses? Pa tjetër. Mos do që të flasësht komunikosh pak me fermerët? Pa tjetër, mund t'in të. Dhe ata tërthora zi në përmjet kamerave kanë komunikuar vazhdimisht, edhe pse ju ishte që të kjellim në aramirat në pasë të shpi. Ja, ja. Lidhemi pak me fermerët. Fermer! Po! Se mos kujtua se ju arrua, more. Jo, jo. Po kështu si zonë shpije e këtej, më duhe që të prisa me të mira një mik në studio. Një mik që ka diçka për t'ju thënë gjithve. Uçka. Uçka. Fermerët më të mirë të Shqipëris. Aga, aga, të lutem, a mund t'a shofim pak bushko, të lutem. O, Albano! Mungon buçko, po! Shumë! Balaj, na mungon dhe shumë gja pozitiv. Shumë, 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 shumë! Shumë, a, shumë! O, BVG! Buçko, ku je, hajde! Po të presë të jashtë! Okej! Po në finale, kur shkosh në finale? Hajde, da të se bëllqirë! A e gjete track suit që të kam lanë në valigje? E gjeta e kam vesh në Aramera zdo dark, më kam bajt shumë grot. Okej, edhe unë e ta kam marë një track suit, a është okej? Shumë mirë ke bë. Okej. Fermer? A nuse gjete, a gjete nuse? Rise, zgjidhe ma të mua bet, mos folë më besi. E s'karruam studio, po rritani. Një sekund, vetëm i pyetje kam. Ha? Êshtë jashtë? Apo është mrena? Êshtë e kju besi. Imagino që i bëjnë një akrori. Shife, shife. Shiko, ne kemi pasur mundësin që të ndjekim buçko në Aramera së bashku me Ditea, po të doja që t'i ndanim këto momente dhe një më Sa e bukur je bërë, sa e bukur je bërë, për zonë. Që ke bo, po ke bo si rushaj, aj, ko ke bo si rush. Menjen po marë në jarë. A manja të regoni pa Kelin, bash zonë. Kelin, të një bërë. Kelin. Arminën edhe Sonilën, ju lutem. Okel, të lutem. Përveç Valerit që qohet në këmë gjithë mund, që të shive si jam bo, a mund të qohesh pak në këmë të sodisim pak i eshin të mbë? Pa tjetër. Kelio, Albano Bogdo, nuk dhe ishte këzuka i shumë, edhe sigur të bote, edhe Albano Bogdo nuk dhe ishte këzuka i shumë sot dhe sa të pa ty, edhe sigur të mos ishte më hu goli i dytë Bayernit. Arminën e Sonilën të një. A, donë Sonilën të një. A, duhet të qëjmë në kamë edhe Sonilën. Jo. Falinderit. Një duhet të hië për donë sa ki luptem. Se shke qenj. E, zonë të fitë në kërë nësë, edhe në shumë bugu që këtë. Tani, jemi gati për atë klipin. Dhe rajtua është këtë do buçko se kemi bërë disa, kemi ndosë ajë shumë baste, ajë shumë qukë. E thak tu, po... Shiko, Albano, po pëse jo? Lejni buçko rrë! Ti që ke? Olen, gjo lajtën. Të ku je sot ose hesh gjithë jetër. Jo, jo. Në studio. E ka thënë në studio. Në informacionat të brenda, më bje kesh, Albano. Kuja mor vla, kuja fyrë. Albano, që aminimi kje të zërë vla? I think it's you, they're showing you all the time. Yeah, they're showing you all the time. No, they're showing you, brother. Albano, sa kandidatura janë që pyet? Janë shumë? Nuk ka të njëzë bëjtë. Êshtë Ditea, Gloria, Baby G, është dhe Jesse. Gloria është jashtë. Po ti i fute gjitha gocat, ma. Ska më lidhe unë. Jo, Albano, jo, ja fute kotë fare tani. Jeni njëri i mpret, kështu. Si mundë mune me qenë kur... Unë i mpret, ja, mos mund jem në mëndin e buçko. Pes! Ha, Baby G.
Buçko ka thënë brunetet e ka qef. Si mund të mune me qenë tash? Po ti brunet natyrale. Ti flok ti ketë lyma, apo jo? Buçko. Buçko. Si the Elbano? Na i trego të lutem të keqen. Ore, po e tha, more. Jo, se thatë. E tha, more, tërthora zi. Elbano, u tregu e gjë. Na i po e copë të si që ka të lutem. Na e një lajë, na e një informacion nga jashtë. E ka në dojë Buçko këto. Jo, tani se s'mun të avë në këtë lojë trysnije. Do e shikon një takë. A i për publikun e tha, kur të dali jashtë ajo goca që ka të brënda. Do të avioj mardhënjen me sa duket. Buçko, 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 Albano, Albano, Belehol është, Belehol. Shështë të vazhdojnë, po ti pse i ka sa vetja? Po Baby G është pra, Baby G, Baby G. Kotë farë. Kotë si kotë, ti e. Kotë se kotë farë. Se me Baby G. Albano, Albano ne nuk ta konfirmojmë do. E shmandu tani. Shojmë klipin, shojmë klipin, zë vole vumë qërinë ciklet, hajde. Duhet me marrë drojnë, duhet me patë sa mund gjemë bimë, gjëra, edhe ta regullimit që këvëndin si që duhet. Se sot të shkoj se të shkoj në ata. Të di shumë dhe fletit të nda me madhe. A ki frik? O, në frik, a thu? A thu, e. Kam bë kafe për gjithë Aramerës. Hajtë Vukska, për këtë ditë re në Aramerës. Të du më shëndur ditë e. Belisim. Sa të bukur janë. Këtë janë nga shumë bukur. Të shkoj të shofë për drujën e jërë? Shko, shko. Rini të tre bashkë, se unë do marrë të tjerë. Hido, hido. Bëjmë një hedje, edhe pas e kapim i risha. Qështë për theu ashtu? Edhe mostojmë pastaj që ne nuk dim të mbjetojmë. Pop smok, pop smok, pop smok, pop smok. Ka imi bafë shumë, apo jemi të rritë në? Besoj dhe Flori nuk është bashak në Vale e këtë bibi. Ditën në primet, u dukë se kur patë një loj... Qasjen, se është një busë një... Po, a e propra në. Jo, a di qa... Mendoa se e kisha parë vëtë mund. Sa shumë! Sa delë! Ba gjina, ne s'pun majmë katër copa tje. Jo, në gjithë këto. Këtu, një njëri ma në gjitha. Jo, të lutem, mos i, këtë lutem. Hajde këtu të lutem. Si bënde Valeri, kam ishulli është i imi, këshu, jo, Aramera si është i jone. Êshtë vedëm i jone. Një, dë, tre. Čak. I kemi marë maksimumi në Ramenës. A ti se ndoj po? Më thuaj. Me të pamje që nga tregoni ju, nga bot gjithë për Arameras. Dryshe nga Valeri e kim shiju më shumë ne më duket. Që me Valeri në ka prap? Jo, jo. A, mo Valer. Qfar tha? Dryshe nga Valeri tha e kim shijuar më shumë ne. Po, keni qënë dy në fakt dhe se kim shijuar a shumë se kam shijuar vetëm.
Senen au duk sikur i kanë marr maksimumin. Po maksimumi është ndryshe, nuk është ashtu, më thënë drejtën. Apo është maksimum relativ. Pse si është ndryshe mo, Valer? Valeri. Kur janë dy veta, maksimumi është tjetër gjë. Po pra ti me Marianën çfarë bëre? Ku i dihet çfarë mund të kemi bërë? Hajde. Ah, Valer, li këto komentet. Buçka. Ditea. Jemi knaqë shumë. Buçka. Ditea. Buçka. Desi. Po si se veshë e kostumin ti me lop. Të bësh një lop deti. Nuk na i solën gjithë se kishim vetëm tre ndryma atje në Aramis. Të bësh një lop deti, buçka. I pash pasaj në valigje. Po nuk e kishim gjithë valigjen, kishim vetëm tre ndryma. Në mundon shumë. Edhe ju neve. Mu. Buçka ju neve. Edhe ju neve pa të edhe. Buçko. O, Buçko, kjo fraza në mungon shumë, është isoj si ajo fraza, gjithë jemi të fituar. Me qëra lafi dhe kam kamerën balë për balë, duat falenderoj personin i cili kujdeset për ushkurin ti, zotin Ardi Aslani. Faleminderit Ardi që kujdesesh posaçërisht për ushkurin ti. Shqyqës më kapi kamera i plan pak më përpara. Besi, Ardi niset nga një shprehje famshme Shqipnisë mesme, më saktë zonës Kavajës, që burri ka nevojë për mend sa me lidhu shkurt e vet. Eksakt. Ke drejt. Imagjino sa men ka Ardi që ka dy puntata, domthonë dy prime që lidh mua me këtë ushkur. Ushkuri është i joti, jo i Ardit. E di që do ngrasi sa të mbaroj prime-in. Sot e meriton. Do rezistoj, do rezistoj. Buçko, se nisa të të bëja një pyetje, po, ja, kështu ndërhym këtu në studio edhe me fermerët tanë atje. Kishtë në një moment gjatë qëndrimit tonë në Aramiras që the, ka qishte këj rukëtim për mua? Apo shpresoje që ende do t'i riktheshe? Jo, më thëmë drejtën isha shumë i sigur që do vinë të ndoshta Ditea. Edhe pse shumë komente ndoshta ishin jashta që du t'kthesha unë nga që për punën e zarfit, po që... Nga që gjitha sfidat unë i fitova... A të them diçka? E di qëfar vlen? Vlen votat, jo komentet. Pa tjetër. Jo, jo, ishte... Nëse dëshironi që votoni të preferuar i tuaj, votoni të dashur miq, votoni. Pa tjetër. Po, më vjen mirë që të paktën nga ky rrugëtimi imi, sfidat si individuale dhe ato në grupi kam fitu gjitha, kështu që besoj unë fermën time kam fitu, sa do... A të qojmë një klip me rrugëtimin tëndë? Pa tjetër. Marim ato shien e gjithë eksperiencës tënde. Êshtë e i momenti që do qajnë. Jo, jo, e kemi bëllur për sot. Livin. E ndjekim. A pranon ti të kalosh gjysmën e jetës tënde me mua? Po, Mojra ki, Mojra ki, lumë kushtë moj dinë me të fi. Nuk kena me u pamo Shpirti me di po plas Nuk kena me u bomo S'kena me u bomo bashk Nuk kena me u bomo Shpirti me di po plas Nuk kemi me u bomo Buçko, buçko, buçko Buçko on the right, riding Buçko, day's beating Buçko, marijuana, Buçko, day Got a Buçko on your face, you big disgrace You get on your Buçko and you're singing on Baby, Buçko, Buçko, Buçko Pa një u bërë e burë E po nuk e dua burërin Hajde se burri Unë një gjitha juve, bukuroshja e kjetu Për i nga të botës, një lidhë në matës All I have is this journal that I write Sketches of a 20th century
Të gjithë ngjyrat e mundshme ka pasur ky rrugtimi jotë këtu në Fermën. Ka qenë vërtet një eksperiencë për mos ta harru kur një. Teksa shikoje këtë klipi, këtë përmbledhjen. Shumë emocion i madh, domethënë, për shkruar ndonjë ndjesi ose ndonjë dëshirë që ti kthehesh për shkakun garës, do doje nëse do të ofrohej shansi. Se di. Ndryshuar mendim për vajzat bjonde? Me qënë se jemi të mundësit, do shta mundësia për të këtyre në ofertë nuk është, por të të shofruar një mundësie e artë për qënë shef në Arameras. Një vendim që është totalisht joti, duhet ta mendosh, e di që është përgjegjësi e madhe, por është edhe mundësi jete. Ka që duhet kesh parasysh? Në rregull. Pasaj kush nuk do donte që shijonte ushqimet e Buçkos? Unë do vi apo Safat në Arameras vetëm për të shijuar ushqimet e tua. Apo jo më publiku? A jeni diu po, ç'është kjo po, more? Ç'është kjo po, po jepi një çumë pak zemër. Se janë vendime të rëndësishme këto. Buçko ke qenë fantastik. Faleminderit shumë. Uroj që qenë biseda e parë që kemi pasur së bashku, të të kem dhënë motivimin e duhur dhe të të kenë rezultuar të vërtet ato që unë të kam thënë. Vërtet. Ti kesh marrë maksimumin fermës, por edhe ferma të të ketë dhënë shumë ty. Më ka dhënë shumë vërtet dhe ka qenë, si që thash, një eksperiencë shumë e bukur dhe që do e maj mend gjatë gjithë jetës sime. Të të përqafoj, teksa të përshëndes. Shumë faleminderit. Jam shumë dhan. Faleminderit Vision Plusin që më dha këtë mundësi të jem pjesë e kësaj sfide kaq të bukur. Përshëndetje, të lutem edhe me opinionistët. Është vendosur të ftojë për drekë tre opinionistët gatuaj e ti. Kur ta dani? E vërtetë është. Kur ta dani? Okej. Kur vi? Faleminderit, më shumë kënaqësi. Right. Urime. Edhe ndasëm Buçko. Buçko! Në përfundim të kësaj pjesë ka ardhur momenti të falenderojmë partnerin ton strategjik Tring, që këtë verë vjen me lajmë surprizë. Euro 2024 vjen ekskluzivisht në Tring. Përjeto çdo moment të kampionatit më të madhe europian, platformën më të madhe sportive. Publicitet, kemi pas pak, nuk kemi mbaruar ende, jo.